Përshëndetje dhe mirë se keni ardhur në një vlog të ri këtu në kanalin tim, në një vlog shumë të bukur, të cilët ne e kemi nisur në mes të kësaj pamjes këtu. Kemi bërë disa klipe për të xhiruar atë dronin që unë mora në një bashkëpunim dhuratë dhe më duhej, domethënë, të bëja këto klipet për ta vendosur, jam e sigurt që ju e keni parë atë video. Dhe doja të hapja atë videon e re, vlogun e ri këtu, domethënë që po shikoni tani me kamerë, po duke bërë shumë foto dhe video, mu harxhua bateria dhe dy të tjerat i lash në shtëpi. Kemi një njërë si qëtash që po gjirojmë këtu, që na të plevitosën dhe u futën në makinë, ndërkohë unë thashtë do të bëj hapje në vlogu këtu, se ndryshe pastaj kam për të uvonuar edhe tani kemi ca plane për të bredhur në përdyqane. Pas ki kërpudh, arroba që do thoja. Sot është ditëlindja e Albanit, dhuratën e kam bërë të vlogu i kaluar besoj keni parë, për i kam blerë edhe një diçka tjetër, edhe një dhurat tjetër, ose më sakt dhe dy dhuratat të tjera që do të tregoj pas pak. Dhe do shkojmë për të blerë një dy gjërat vogla në supermarket, do vim pak vërdalë në përdyqane se na nevojiten disa gjëra, e pastaj do t'ju flasë dhe do t'ju shpjegoj si që është tek që do ndodhi e si do e festojme, si do e kaloj me gjërat të tila. Okej? Okay? Ndërko që ne po bërë një foto dhe video, kjo është të buqeta që mblodhi Logan. Bravo! Këta e kishte për mamin. Nga ana tjetër futesh ti Logan. No, ajde këtu. Dhurata tjetër që thash që i bëra dadit është kë kostumi dhe ato atletet. Dadi, këtho të qikoj qik. Pa, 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 pa. Ti gëzosh. A i përfitoj nga rasti i ku me vrap. Prit Logan, në ma dorën mamit edhe babit. Ku vetë e vetëm? Apo do i fusë është duart në gjep? Nuk pranon të vëri kapuqin e gjupit. Nuk pranon as ti vëri duart në gjep. Do t'i iki kështu. Më kishit pëtër për këtë gjupin, e kam blerë të Primark. Ua kam të reguar, po se keni parë videon. Êshtë shumë i ngrotë nga brënda, shumë i mirë, edhe më pëlqen që është pak i gjatë. Edhe ato qizmet, që ja porositëm në eBay, janë me ato pelushin nga brënda, i mbajnë këmbët val, qismon. Edhe janë të mira se ja vesh tani, sa vetë në shpia laj, ato janë në i materiali elastik që thajë në moment, fshien me një peshqir, janë dritë, që që ja lë edhe veshur për në shtëpi. Dhe i ka këmë gjithmonë të ngrota. Ama! Ama! Ku për e thret? Ama! Hajde, thoj! Ama! I ku dadi këti, ti qoj gjyrat e makina dhe për e thret? Hajde, dadi! Alban, Alban! Hajde, dadi! Nuk është, nuk të dëgjon. Ok, hajtë. Tjera pak. Tjera pak. Sorry. Kësh dadi? Kësh dadi? Tjera? Tjera dadi? Jemi ndarë se cili për vete, zoti për gjithë. Këti i kam dhënë qik ma janë e bukës të mbaj, se donë të dhe kërë. Këtej Logan, këtej, mama, këtej, hajde. Ne sapo erdhëm në shtëpi dhe u përpoj që Loganin e zuri gjumi 2 minutat e fundit në makinë, e morëm, e vendosim në krevat
I do legjumit nuk fjeti, po rria unë qik me të shtirë të ani, filloj të ullërinte. Kjo është kafja ime që e kam huqta le gjithmonë për para se të iki, edhe të do pita ni. Më ka ardhur një pako, do më thëmë kur ishim duke gjiruar, më kështë ardhur në razilja dhe kështë ardhur ajo postjere, i thash lërët e dera, kështë e lën këtë pako në time, edhe një për Albanin. Ok, këto janë dy gjëra që unë i kam parasitur në Shein për shoqen e motrës time, për dhuratë do më thënë, edhe janë shumë të bukura, janë këto takat virale që kanë bërë namin, që në kanë yllë, gjërën e pas kanë super të bukur, këto, duket pak më e qelët, po në gjyra reale është kjo këtu. Se kur e afroj, duket shumë e kuqe, po janë kështu, vishnje, shumë të bugra. Nuk e kanë takën e lartë, edhe kjo gjë më pëlqen. Këtej në poshtë kanë një ngjitës që i hiqet, por unë nuk do t'ja heqë tani. Vinë të paketuara me dust bagun e tyre, dhe kështu, do më thënë janë për dhurat, në kuti, super. Si që jam shumë do vendë dhurat atje të vëndit. Dhe gjithashtu, për t'i kombinuar me këtë çantën, ta apim të shikoj, mos ka ndoj një defekt në një gjë, njërë nga këpucët pash, tjetër nuk e pash, e thjesht, e lezeqme, e vockën, edhe shkon me takat, kështu. E pas ka ripi në nice në madhësi, dhe më the, nuk e ka të shkurtoj që të të bezdi si të riktu, pa pas ka shumë të zeqëm, dhe kështu, të tja dërkoj më prëstime, që tja e pisho që së petë durat, dhe pas e dhe të rëgoj edhe të gjërat të tjera super të bukra që më kanë ardhur nga Shein, sigurisht. Dadi, do shkoj për flesh tort? Nuk kam bërë tort. As nuk kemi blerë tort. Do shkoj Albani do blej një kek të vogël të Sainsbury si ëmbëlsirë tani. Dhe nuk e dia do qiri një apo jo të fry, a dia i ja do blej. Pse s'kemi blerë tort? Se unë kisha që shumë qef që të merja atë porosisja një tort atje ku i bëra Loganit për ditlindje se ishte shumë e mira jo, por nesër, ose që sot, më thënë, në të gëvirë, në orën 3 në gjezit, Albani do qohet dhe do niset për në Irlandë, në pjesën e Evropës, jo në Irlandën e Veriut, sepse ka një punë dhe do rri atje për 4-5 ditë, 6 ditë, nuk e disi sa ditë do rri, dhe torta do më ngellej mua në frigorifer dhe më sota haja dhe do prishe për të arsyrë nuk më rëmë tortë, dhe po, për herë të parë Albani do iki. Dhe nesër është për vjetori jo një lidhjes, bëjmë 6 vite bashkë dhe Albani do të festoj atje me shokun e vetë rrugës duke ikur dhe unë këtu në shpi. Dadi, e ke harruar të detaj më duket? Po, do jetë herë e parë që Albani do iki dhe unë do jem vetëm në shpi. Vetëm me Loganin, sepse s'kam qenë asë një herë vetëm në shtëpi pa Albani. Po edhe mblem disa gjëra që në duheshin molto, në duheshin këto molto, dhe disa nga këto gjëra, duke që se Albani nuk do vej me avion, shokot e vetë disa do vej me avion, Albani me një tjetër do vend me fugon, se duhet të qënë edhe disa vegla atje që do punojnë, dhe prap do këthejt me fugon. Dhe duke që se Albani ikën Francë me makinë, ikën Shqipëri me makinë, është mësora i pronari që Albani nget dhe nuk e ka problem të ngasi, dhe do marri disa gjëra me vete, do marri për shumuk. So, do shta do një patetin, mora dhe top se këto va kam thënë, janë fiksimi im, mora balsam për flokët se më duhej, të mbaronte, edhe mori Albani një shampo për veten e ti, dhe ca qorape për punët e këto, që duken shumë të mira, shumë të trasha. Këto i morëm të Poundland, sepse këto molëtot edhe këto patetinat janë veç të Poundland, nuk i gjej do të në sivën tjetër. Nuk ose kam kontroluar, po nga që i kam gjetur atje, shkoj direkt i blej atje dhe ka që më rësëria. Dhe pastaj u këthujem tek Aldi, dhe bëm një pazar, vajtëm për tre gjëra, po blem disa gjëra. Përpishta. Një buk toste, kambët sira. Tjetër. Sa si ti pitesh, me qenë këto, me garlic and parsley, shumë të shishme duhet jenë, me majdanos dhe me hudhër. Dy focaccia, focaccia, si thujem focaccia, që në kanë me kryp dhe me rozmarin, edhe këto duhen shumë të mira. Rusht të thatë, salam chorizo. Ky salami më kujton atë salamin popullor në Shqipëri, po ky është pak më djegës pësoj. Një kolinos,
morqo dhe tjera nga këto me çokolat. Kikirita, qumësht të madhë për lepurushin të të vogër, patate, një darë, një banane, një çoko krem. Tu kemi maja për bukën, një amit, këta në shumë të mira. Kjo amita me portokal është shumë mirë. Domate, edhe këto domatet, ju vjen erë këtë kërteli. Janë super, janë shumë të mira. Capije i mori Albani, kos për Logani, që filloj të mbushte vetë atë çantën me kose, po i mora vetëm një, se ato të tjera ishin për beba mbi 3 vjeç. Dhe dy mol të vopskla, shumë të mira. Këto gjërat blem. Sa lek bën këto ato tush? 25 nduket. 25 pound. Këto. Dërsa, po ato të Poundland, një 10-15, diçka e tillë edhe ato. Edhe kështu, këto blem, tani shpejt e shpejt do t'i çoj në përvendë se do filloj të gatuaj, do bëjmë drekën e ditëlindjes së tutushit dhe kam marrë një gjë shumë të mirë për ta bërë prit. Kam marrë gjys rosaku. Nuk kam gatuar asnjëherë, por e kam provuar në restorant edhe ka qenë mish shumë i shishëm. Tani kjo këtu thotë që thjesht futa në furrë për 40 minuta dhe nëse do mund t'i hedhësh kastraveca edhe qep të njoma, gjë që unë kam dhe do t'ja hedh, nuk e kam provuar kështu ndonjëherë. Edhe ka një, ka këtë sosën këtu që e ka vetë papaja brënda, këtë kam marrë, nuk e din qofse keni provuar ju apo jo. Po besoj mish tani futur në furrë, besoj do jetë okay. Thjesht e fut për 30-35 minuta në furrë elektrike 220 gradë Celsius. Do të shikoj edhe do të bëj edhe shpesoj që të dalë mirë. Edhe bëj mirë të filloj se pak nga pak do në gruje ullje. Tani, ky mishi i rosakut, që nga kështu një gjysë rosaku bebe, se që nga shumë pak, dhe unë i hodha pak mish pule, ti përzej të dyja bashkë, ne do fustu të pjek, edhe shpresoj të bëhet e mirë. Ky është rosaku, ku të anë mish pule, i përzeva bashkë dhe të shikojmë që do dali. Përzura çunat nga këtu për t'u treguar pak drekën, që është gati, i përzura se Logan donte t'i prekte të gjitha direkt. Këtu është mishi i asaj rosus, këtu është mishi i pulës, thoshte që pasi ta bësh të hapeni një çik me pirun, dhe mua më erdhi ideja t'i hapja komplet me pirun, patate, dhe qep të njoma dhe kastravec me qënë se thoshte shoqërojni me këto, gjithashtu edhe këtë sosën e vetë, që nuk e di se si është, do të provojmë, e kishte paketimi, dhe këto pitet të cilat unë i ngrova vetëm pak në tost, do t'i provojmë. Këtu kam bërë një salat jeshile me rukolat dhe me këto repat e kuq, dhe këtu kam bërë pak buk me të thekur me erza vajolliri që mua më pëlqen shumë, sidomos me tani të gjitha erzat që i kam hedhur për mua janë shumë të rëndësishme, kripa po, rigoni po, piperi po, plur hudhre dhe plur qepe, është fantastike, dhe pak nga kjo pia, të cilën ka një javë që e kam në frigorifere, kam shtjellë kështu që të mos i iki gazi, se Albani nuk e pi, e pi vetëm unë, edhe unë nuk është se pi, do më thënë, çdo ditë apo ku di unë, që të mos i iki gazi, mos të prishet, edhe më shumë se një javë aty, është okej. Kaq, kjo është dreka jonë, në bëftë të mirë. Hajde. Me kujdes. Baje drejt, baje drejt, baje drejt. Baje drejt. Hajde këtu të mama. Jepja dadit. Me kujdes.
Bravo! Thank you! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday to Daddy! Happy birthday to you! Të ka mami. Të dojë që qime të hundës. Të ka mami, të ka mami. Të ka mami zemë. Se në o dojë që kunda. I gën qime të hundës. Ade fri. Fri lu. Shri ka frik të frak. Fri një të dy tani. Bravo Logan. What of this? Okay, tam tani se na shkriu? Ha? Hey. Fru Logan. Fru. Hallå! Där, mamma! Më dërguan prindrit nga Shqipëria, këto u lindë, të cilët ja kam dëruar ujnë për disa ditë se ishin akoma të pabër, ishin si jeshil. Tani po thuaj se janë gati, kanë marrë ngjyrën, i vura mbrëm të kjo tepsia, të këto të dyja dhe më thënë. I hodha kryp, dhe tani jam gati për sëri të vendosë prapë të bidoni ku ishin, t'i mbush me ujë. Përsa një pjesë të vogël do t'i bëj me limon, presh, do t'i fusë në frigoriferi, do më thënë që t'i kemë për t'i ngrënë, ndërsa të tjerat që të rojnë për me gjatë do t'i vendosë në ujë. Po janë shumë të mirë edhe shumë të mëdhenjë. Logan i ka shumë qef ullin për këtë arsye i mora nga Shqipëria. Ndërsa këtu i kam bërë makarona me pesto të skuqura dhe ka copëza pule që shpresoj shumë që do t'i haj. Të gëzen! Kjo është pjeta jote. Vajti të ullet se kam arruria. Hapi pa kaps, s'ka gjë, lërë jashtu.
No, pis, pis. No. No, pis. Four, six, seven, eight, nine. Oh, no. Oh, bobo, vem ställer på upp? Oho. Hallå! I palasset har spyrt. Och typ i palasset. Oh oh! Här är det hon dimon mamma. Så, one. Palasset. Vad nummer är saker? Oho, myrt. Nu går du om sånt. Ni är ditt jätter. Unë ndërkohë po merren shapak me lulet i ujta, nuk i kam pastruar akoma gjethet e këti, të tjera të ndej nga saloni i pastrova, po i lë pak të të kulojnë edhe pastaj do t'i vendos në përvënte. Në doli një qik djelë, zotë sa bukur, ande nga saloni është bërë shumë bukur tani që ka dalë djeli. Lepurushi im i vogël që ka një kol kaq të madhe, nuk i pushon, u bën 2-3 ditë tani, o zemre ime, po shikon televizorin, me pult në dorë, unë ndërko fshiva pak to se i kishte zëm plurit të shkreta, dy gishta plur, ta ullë pak mami të lutën vetëm një sekund, sa të flas pak qupave, edhe i ujita, lava edhe fikusin, nuk kam lar akoma pasqyrën, o shpirti vogël, nuk e kam lar akoma pasqyrën, fikusin tjetër e kam andematan që ujita dhe po presë, edhe kështu më pëlqen shumë si bie dielli tani te kjo pjesa këtu, prandaj është bër shumë ajo shqiponja, se nuk është afër dritares, domethënë nuk është tamam në dritën e diellit, është pak më poshtë dhe e merr diellin dhe dritën aq sa do.
Edhe duke qenë se unë gjithmonë e mbaj të kthyer në këtë pozicion, i ka fletët pothuajse të gjitha këtej përveç kësaj që e ka të kthyer andej, sepse më duket një herë rrotullova unë, prandaj nuk e mbaj më të mirë. Po kështu. Nice. Un kam kafen atje mbi tavolin që se kam pirë akoma se u harrova live ship astrok te shtëpin, edhe të vdesun zemre vogël që është sëmur. Sëmur. Me koll, po e ka shumë koll të keqe.